Rikthehem këtu bashkë në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni qëndroni me hashtag Gjesin. Sot një edicion special kushtuar festës së pavarësisë së Kosovës 17 shkurtit, kështu që mes materialeve interesante dhe bisedave në studio po vazhdojmë misionin pjesën tjetër, ku tashmë ka ardhur koha për bisedën e parë në studio. Me mua është Anita Morina Saraçi dhe Drita Kadriu, të cilat janë ish deputete që në vitin 2008 ishin në detyrë dhe ishin ato që nënshkruan deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Sot përveç kësaj, përveç festës, do të marrim emocionin edhe 14 vite më parë. Po ashtu dhe si kanë qenë këto 14 vite dhe se i kanë shënuar emocionalisht për periudhën që kanë kaluar dhe cilat kanë qenë disa prej ngjarjeve kryesore që i kanë prekur ato emocionalisht. Përshëndetje dhe faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Përshëndetje. Urime festa. Fillimisht kështu. Faleminderit. Para se të fillojmë, pas këtë respektuar kodin e veshjes, po i them unë sot me ngjyrat e flamurit, kështu që sot me ngjyrën e kaltërt pas keni ardhur të dyja. Diçka i detaj i rëndësishëm për shikuesit është që zonja Drit ka qenë mësuese e Anitës, kështu që tregom një pak për këtë pjesë para se të ndalemi tek festa. Emocion me qenë dyjat në një studio? Sigurisht është emocion, po një mësues i mirë është ai që e bën zonsin më të mirë se vet ose kur e tejkalon veten. Okej, mësues jam me nxënësën, interesant me qenë dyjat në një vend parlamentar. Sigurisht jo tregon parasit e mësuesit. Okej, gjitha suksese për ja treboni zonjë zrit. Në këtë rast. Okej, po ndale pak të viti 2008, kur dhe u shpalë pavarësia Kosovës më 17 shkort, ishte të atëherë në detyrë deputetet kuvendit Kosovës dhe patet fatin, e ashtë zakonshëm të nëshkone deklaratën e pavarësisë e Kosovës. Zonja Drit, në shtamet se mëson është më nga të rëku pak, se kujtan një atë dit? Faleminderit shumë për ftesën. Vërtet është kënaqësi sot të jem në studion tuaj, po një kënaqësi të veçantë më jep ish nxënësia ime Anita, që rruga edhe kontributi na takoi bashkë gjithashtu në kuvendin e Kosovës me 14 shkurt të vitit 2008. Normalisht se kur të reflektojmë në 14 shkurtin e vitit 2008, 17 shkurtin e vitit 2008, kërkoj falje, është e pashmangshme ai reflektimi historik i rrugës kombit, të cilin reflektim e ndjej si sot edhe atë ditë para 14 viteve, kur nuk e kisha idenë se kënd ta kujtoj më parë nënat që kishin mbet pa fëmijë nga lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ti kujtoje gratë reja të dhunuara, viktimat e luftës, viktimat e dhunës seksuale, ta kujtoje rrugën paqësore, historike, të intelektualve të Kosovës, për pjekjet e pafundme të gjeneratave, të brezave, dhe një emocioni pa parë që ishte fati e kontributi që në ato momente ashtë rëndësishme të gjendesh në kuvendin e Kosovës dhe të i përfashësoje të gjitha breza duke vë firmën në deklaratën e pavarësisë. Po e shojmë edhe fotografin, 14 vite më parë duke në nënshkruar deklaratën e pavarësisë e Kosovës. Ndonë sa një fotografi pak përdo këtë shumë e vjetër dhe jo shumë e pasër, për si të që tjetë një emocioni ma përse edhe kërë e shikni vetën duke e bërë këtë. Po shumë, gjithmonë më këthen në historinë edhe në rrugën që e ka pas kombi jonë, populli jonë, për liri, pavarësi, për zhvillim të shtetit, për ndërtim të shtetit. Dhe unë kisha dje disa takime me mësim dhënës Mitrovic, vërtet u emocionova kur një nxënëse në shkollën e mjekësisë i lexoi vargjet e mia, që atë ditë për fat shpirtnisht më dalën një katër vargje, një strofë, të cilën strofë më asë njëherë nuk kam ujtë asë me shtu, asë me përmirësu. Kam vetur ajo që ka qenë? Po, djeni në zënëse në shkollën e mjekësisë, në pesën e pavarësisë e lezoj, dhe u malëngjeva shumë gjithashtu, prapë më këthejnë në rrugën e historisë popullë. A mundemi me nda këto vargje? Po. Ju kujtohen? Po, më kujtohen gjithmonë. Kështu thotë poezia shkurt. Okej. Sot jam pjesës e miljantë. E të gjithë atyre që dhanë, e të gjithë atyre që sjanë, e të gjithë atyre që festojnë, e të gjithë atyre që gëzojnë. Edhe mu dukë se i thash disa vargje historike për qatë emocionin që e kisha përfasimin historik të popullit tim
kuvendin në datën më të rëndësishme. Vargje shumë domethënë se atë, kështu që qëndrojnë sot asaj dite dhe mirë që nuk i keni prekur dhe nuk i keni lëvizur shkronjat. Sa duket. Nuk i ndrova më. Nuk i ndrova, kështu që mos i ndroni asnjëherë. Zonja Anita, dhe për ju besoj një emocion i jashtëzakonshëm, pavarësisht se i takoni një gjeneratë tjetër për zonjës Driçush, edhe kuptuam që ka qenë mësimdhënësja juaj. Si e keni përjetuar ju 2008-ën dhe 7000 shkurtin asaj kohe? Sigurisht që ka qenë një emocion e veçantë. Unë si njëra nga deputetet më të reja në kuvendin e Kosovës të mosh, po jo nga aktiviteti politik, për mu ka qenë një ndjenjë tem fillimisht gati se pakuptueshme në ditën e pavarësisë. Edhe në momentin kur po na thirrëshin emrat, filluam me mendu, a jam unë këtu në mesin e njerëzve që me të vërtet, them që ajo legislatur ka qenë njëra ndër legislatura që me të vërtet gjithë jetën e tyne kanë dhënë shumë për vendin, kanë dhënë shumë për Kosovën. Edhe unë u ktheva dhe pash arsimtarët e mi, profesorët e mi, njerëz që gjithë jetën na kishin eduku dhe na kishin mësu që duhet me dhënë shumë për vendin, njerëz që kishin sakrifiku shumë gjatë periudhave të ndryshme në për cilat kishin kalu, edhe emocioni nuk e di ishte si ëndër. Momenti kur e kam nënshkru, ishte si një ëndër. Edhe sigurisht që të kujtohet gjithë shka prej fëmiris. Unë jam një prej aty një gjeneratave që nuk e ka pas një fëmirit zakonshme. Temi një fëmirin në gjendje lufte, ka qenë të ankohën. Nuk e di, ndoshta ka qenë në shkruar që në të merë me politikë, sepse më bajnë mendë prej fillimit, së më në temë për i fillimit, se fillimit nuk i dijet së ku është i trazirave dhe i paregullësive në Kosovë, po prej viteve të dhejta, do të sa kësha fillu me ditë, më bajnë menë gjithë shka nga historia, edhe i kam edhe sot shumë të frasta, gjithë shka se si kam fillu luftat dhe sakrificat e vendit tonë, edhe a ditë më kujtu gjithë shka. Po, që e duhe emocionuat? Po, sigur e se ato janë emocione që të kujtojnë gjithë vjetë. Edhe kure kuptova që sot me të vërtit e arritëm, ka qenë momenti kur kemi përfundu në shkrimet, edhe kemi dalë në pjesën mrapa kuvendit, një balkon i vogël aty, edhe kemi po gjithë qytetarë që po valzojnë. Ajo ka qenë ndjenja ma e mirë. Po, bëse që është e kotë fillojmë të përshkruajmë, se është e patë në shkruajmë, shkru që mes fjallit jenë shumë pak. Unë jam profesoreshe letërsisë, po nuk gjej fjallit me përshkruat e mësian. Definitivisht. Kjo fotografisht fari kujton kur për e shojmë tash, 14 vite më vonë? Unë them që kam harru me shkru një një bjemër për emocioneve, të që ta që tregua profesoreshës. Në thonë, kam fillu me shkru edhe emocionet kanë qenë shumë të forta. Kam shkru emrin, mbjemrin, edhe njën e primë bjemrave kam harru. Oke, nga emocionet? Sigurisht që nga emocionet. Oke, mjaft interesante me pas këtë rëfim tarë, si të qëtë emocionet, a gjithë kemi pas... Përveç emocioneve ka qenë edhe nderi dhe qantë dhe privilegjë. E thash një moment i arzakonshëm që keni arritur ta përjetoni? Ka qenë edhe nderi me qenë aty si përfesuse e qytetarëve. Edhe jam shumë lumtur që sot i kemi dy gra që flasin. Që flasim për këtë, sepse gratë gjatë këtyre vitve në kanë ndëruar shumë maritet e tyre në krejt fushat, e pamë dhe një borin i cili i dedikohet grave. Ju a i një të knaqëra ma, se shfarë është arritur gjatë këtyre 14 viteve, zonja Drit? Po, unë me profet jam mësimdhënëse, jam zhvillu duke më bështë e zhvillimin tim akademik në zhvillimin profesional, dhe kur isha nevoja të nxënësve sot studentëve, e di se ne kemi shumë për të bërë, po shoqërisht pandemia në tregoj se zhvillimi i arsimit është baza e zhvillimit shoqërisë. Normalisht që kemi arrit mjaft, po synimet tona janë që diplomat e nxënësve tonë, studentëve tonë, të janë të barazvlefshme me kompetencat, me aftësit dhe shkaftësit që i kanë fëmija gjithandej, regionit e Evropës edhe botës, për me mëri atyre duhet shumë punë, shumë bashkëpunim, duhet shumë punë e ekipeve të mësimdhënësve, me i prezentu punët që ndodhin brenda klasës, me ditë se qëfar po bënë nxënësin klasë, apo improvizohet të nxënët dhja sot, apo nxënësit janë vërtet duke nxënë dhje e shkallësi të reja, dhe me thonë, synime duhet janë shumë më të larta, se gjeneratat e reja kanë me gzu këtë shekullin 21,
nemësim dhënësit e tyre kemi linë shekullin e kaluar, edhe gjithmonë e shtrej pyetjen edhe me studentë, edhe me mësim dhënës, a jemi ne ata që po i përgatisim për jetë nxënësit e këtij shekulli, të cilët tazam kanë me jetu deri në 2010, edhe a i kemi përgatitur mi adaptu shkallësitë sipas zhvillimeve teknologjisë së shkencës, a i përgatisim me qenë hulumtues, kurështar. Jo, bëjnë nxënësit e studentët shumë pyetje? Po, janë të interesuar? Po, bëjnë shumë pyetje. Por, kisha pas shef që kureshtja të nxitet prej të gjitha perspektivave, se një fëmijë, një student e man kështu në jetë, në zhvillim kureshtja. Mm-hmm. Ne zakonisht, kështu në për metodat tona më, kisha thënë, më të papranushme, u ahumbim kureshtjen. E pyetja është ajo arma kryesore, nëse nxënës i bën pyetje, a i din më shumë se atë që e ka thënë mësim dhënëse. Mm-hmm. A i e gërvish trurin, pra ndaj bën pytje. E për mes pytjeve ne duhet të nëzisim kureshtjen. Pra ndaj, kure shohim se ku kemi qenë, profesore Aslan Pushka e ka një hullumtim për arsimimin e Kosovarve, kombit, po mendoj, shtetit Kosovës viteve 60-ta, dikum veç 17% kanë populli unë ka qenë një arsimuar. Viteve 60-ta, kjo 17% është da në tri kategori, me shkollë fillore, me shkolla të mesme të larta, edhe disa prej tyre që kanë rritë arsimohen qoftë Shqipëri, qoftë edhe në për vendet tjera të Beogradit. Po, ne jemi mirë njës atyre që themeluan universitetin, sepse për mes këti kontributi kaq madhor, u eliminuan alfabetizmi edhe kemi më rritë ku jemi. Tash, nevojat e nxënësve dhe studentëve, nevojat e brezave të ri, janë më të mëdha, ne si mdhënës duhet përpiqemi shumë për me ju ofru atyre sa do pak... Duke përfshirë prindrit, a? Duke përfshirë dhe një prindrit që ka një rol në rol kyqë, sa e përket saj. Si do doni tash rinit Kosovën, deri në këtë pjesë zonja Anit, keni ndonjë përgjigje të sakt në trurin tuaj? Të sakt tash, e sakt nuk kupton shumë fusha, të sakt okay. Një drejtim të caktuar. Sigurisht që gjatë këtyre viteve ka pas arritje shumë të mëdha në gjitha fushat. Domethënë ato çka i përket arsimit, veç e tha kolegja, po në gjitha fushat ne kemi zhvillime. Pas një herë nuk duhet jemi të kënaqur me aq sa kemi arrit, për shkak që gjithçka koha ecë, nuk ndalet, edhe ne mm-hmm. duhet të ecim bashkë me kohën që të krijojmë kushte sa më të mira për gjenerata që po vijnë. Për fat, ata tritë sot në zhvillohen një shtetin e tyre, i kanë mundësi shumë atë mëdhaja se gjenerata tona që i kemi pas, kjo është arrit me shumë mund deri këto. Sigurisht, unë do doja që me pa Kosovën, do me thënë zhvillu në nivelin arsimore dhe shëndetësor, njëjë si kurse vendet e Evropës, edhe unë shumë besoj që kjo mund të arrihet për fatë se ne kemi një rini shumë punëtore, një rini shumë të zhvillume, janë ata që për te kalojnë edhe kurikulat e arsimit të Republikës Kosovës, edhe po shkojnë po zhvillohen në për vendet të tjera, mm-hmm. kjo është vullnetja dhe dëshira e tribe tonë, edhe unë shumë besoj që ata kanë me arrit me pru Kosovën nivel me shtetet e tjera të zhvillume. Një pyetje e njëjtë edhe për juve, zonja Drejt, se do ta doni ta shihnit Kosovën? Derisa po fliste Anita. Anita ime. Okej. Okay. Më shkoj mendja te fuqizimi i ligjshmërisë shtetit në çdo sferë kështu mm-hmm. të jetës. Kur fuqizohet ky aspekt, njerëzit janë të prirur me u sill mbi bazë të regullave dhe ligjshmërisë. Ka vështërsi, sepse në të njëjtën kohë po ndodh transformimi i mënyrës së të menduarit, i mënyrës së zgjedhjes problemeve, mm-hmm. dinamikës që të rritë kanë, një farë kundërthënje, gjeneratash, komoditeti i të qenurit në pozitë, në pushtet, përgjegjësia me kufizime, më shumë, së kisha pas shef me pa byrokrat të ri, po përkushtues të ri, se nëse na kemi përfaqësuar dinamika viteve 90-ta si gjenerata,
ta shkërkohet prej tyre që nëse unë nuk bëj hapsirat, ata krijojnë hapsirën vetë, gjenë njëra me kriju hapsirën të rritë edhe me kontribu shtetit, me qitë edhe disa shkallë, sepse asnjëherë nuk merë fond funksionalizimi. E shoh me 10 vjeqar të arshëm me sisteme funksionale, qoftë arsimit, shëndetësis, drejtsis, transportit, shërbimet publike që duhet t'i ofrojmë qytetarit me undjen në të gjitha anët, në të gjitha nivellet, në të gjitha poret e jetës. Ata njerëz duhet me qenë të knaqën me vendin e vetë, me shtetin e vetë. Ne kemi përgjegjësi, gjithkush në sferën e vetë me kontribu. Duhet na mbaj një ideal. Unë e besoj në ideal, sepse ideali i rrugës historisë na ka sjellë këtu. Ne duhet kemi edhe ideal në zhvillimin e shtetit. E thatë shumë mirë këtë. Realisht kemi shumë për të përmirësuar dhe kemi një rrugë gjatë për të bërë që të bëhet Kosova ideale dhe ashtu si e duam për vendin tonë. Unë ju falenderoj shumë. Falenderoj shumë që ishit sot në studio dhe kënaqësi realisht shumë e madhe mi u pas që të dyjave. E thashtë në fillim të emisionit që dy gramë i pas vërtum duke folur për emisionin e shkrimit të deklaratës pavarësisë. Diçka ende më veçantë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve, urime festa, urime juve dhe gjithë qytetarëve. Faleminderit shumë, urime edhe juve edhe njëherë. Faleminderit për ftesën. Për mua ka qenë sot kënaqësi e dy fisht jam me Anitën bashk. Por gjithashtu ta sjell ty si një gazetar që po të përsjellim prej shtëpijave dhe për herë të parë po isha live një dhuratë simbolike. Faleminderit shumë. Festës pavarësisë. Dhe të ta jap. Po gjithashtu e keni poezin ti me këto, se ndoshta nuk e gabova kur e thash. Jo, nuk keni... e thash shumë mirë ashtu si e thash. Okej, okay, Zvonja Drit, faleminderit shumë. Është deklarata e pavarësisë të Kosovës, e gëzofsh e... Faleminderit shumë. Gëzofsh brez pas brezi. Ti edhe krejt qytetarët e Kosovës. Okej, okay, faleminderit shumë, një emocionuese dhe bëse dorata më e mirë që kam marrë deri më tani. A, sidomos për 7000 shkurt, kështu që do ta ruaj me shumë fanatizëm dhe me shumë xhelozi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Ishte kjo biseda në studio. Tani do të ndalemi tek diçka tjetër. Do të ndalemi për këtë edicion special, një material të përgatitur nga Suzi. Kemi dashur që të kemi një RFM edhe para se çfarë ka ndodhur në terren gjatë luftës në Kosovë. Për këtë, kemi një rëfim nga ish komandantët e ushtrisë qirimtare të Kosovës, Fatmi Limaj, atkoh Qeliku, i cili në këtë rëfim nga ka treguar momentet kyqe të ti gjatë luftës. Kështu që ndjekim këtë material përgatitur nga Suzi dhe këthejemi në studio për të vazhduar edicionin.